6 përballë janë zhvilluar në kuadër të Kupës së Republikës së Shqipërisë, ndërsa dy të tjera do të zhvillohen ditën e nesërme. Mi mbrëmë miqtë erdhët miq të Kubit Sportiv, por këtë do të flasim sot. Ndeshjet që janë zhvilluar në Shqipëri, ndërkohë që kujtojmë se janë zhvilluar 6 përballje sa i përket Kupës së Shqipërisë, aty ku kanë klasifikatur pra fitoret, apo më saktë kanë garantuar kalimin më tej skuadrat të cilat janë pjesë e kategorisë superiore, ndërkohë që dy ndeshje zhvillohen ditën e nesërme. Skuadra e Vllaznit përballet me Bylisin e Rrëpse Karitës të marrë një fitore 2-0 pak ditë më parë në Ballshën, ndërkohë që edhe derbi në Durrës mes Teutës dhe Zdenit, ku ndeshja e parë prapë mbyllur në rezultatin 1-1. Fillimisht do të ndjekim një material që na jep me gjitha ndeshjet, të cilat zhvillohen më pas për të diskutuar me të ftuarit. Vllaznia dhe Bylisi përballen sërish në ndeshjen e kthimit të Kupës së Shqipërisë, e cila do të zhvillohet në Shkodër. Përgatitjet tashmë kanë marrë fund, ndërsa skuadrat vinë të qeta në këtë përballje. Bylis po bën mirë në ndeshjet e fundit në kampionat, ndërkohë ndeshja e parë e kupës u fitua nga Shkodranët 2-0. Shkodranët në këtë përballje do të vinë me disa ndryshime. Do të kemë ndryshime për faktin sepse kemi lojtarë të cilët na janë ngarkuar shumë gjatë kësaj periudhe. Kemi lojtarë të cilët kanë pas probleme fizike gjatë kësaj periudhe, të cilët janë rikuperu. Mëtej trajneri Josa ka folur edhe për sulmuesin Bekim Balaj, i cili ende nuk ka gjetur golin në këtë rikthim. Bekimi nuk ka ardhë ke Vllaznia që dali gol shënosje më i mirë i kampionatit. Normalisht a i ndjen një përgjegjësi, qoftë për shumën monetare që ka ardhur Vllaznia për të marrë Bekimin, a i ndjen përgjegjësi. Mes fushori e Sat Mala ka pohuar se skuadra do të kërkoj me patjetër kualifikimin në shtëpi. Ne do futemi të luftojmë, sepse çdo ndeshje ka ato rezultatet e veta dhe besoj që mos ta lëshojmë atë avantazh që kemi prej dy gola. Te Inten u zhvilluan 6 përballje në Kupën e Shqipërisë, ku fitore regjistruan skuadrat e Superligës. Ndërkohë veç sfidës Vllaznia Bylis, të premten zhvillohet edhe derbi me Erzenit dhe Teutos. Me mua në studio për diskutuar gjithë ecurinë sa i përket Kupës së Shqipërisë, dhe jo vetëm, por edhe për kampionatin shqiptar, është gazetari dhe komentatori i mirë njohur Mojsi Dalipa. Zoti Dalipa, përshëndetje miqtë e erdhë. Përshëndetje miqtë e erdhë. Ndërkohë kam në lidhje Skype edhe gazetarin Edmond Muhametaj. Muhametaj, përshëndetje dhe miqtë e erdhë. Ndërkohë gjithashtu dua të përshëndes dhe është shumë kënaqësi në fakt kem dhe mesfushorin e skuadrës së Shkëndijës, një emër padyshim i njohur pasi ka qenë pjesë e 3 skuadrave në Superligën Shqiptare, Bruno Dita. Dita, faleminderit që gjete kohën dhe turojmë mirë se ardhje në Kupin Sportiv. Përshëndetje. Dua ta nis me ty, e di që në fakt keni pasur një, mund të themi edhe vetëm pak çaste më parë, pra keni zhvilluar dhe stërvitjet, nuk e di ku ndodhesh momentalisht dhe si po shkojnë punët në një farë mënyrë tek skuadra e Shkëndijës. Jemi në Antalja prej më shumë se një javë, besoj. Edhe jemi këtu edhe një javë tjetër. Shumë mirë, po shohim përgatitjet shumë mirë. E rëndësishme është që s'kemi lëndime dhe po marrim, po kapim formën tonë maksimale. Okej, unë në fakt do të pyes pak më pas sa i përket dhe Superligës Shqiptare, nuk e di sa e ke ndjekur pasi në fakt ke angazhimet e tua tek Shkëndija, por do të rikthehem sërish. Dalipaj, fitore sot për skuadrat që janë pjesë e Superligës, mund të themi. Edhe ajo që dua t'ju them juve bashkë edhe me Muhametan që e kam në Skype, mos doshta jeni penduar për ato kritika nga Giovanni Kolelës 3-0 në poshtë sot Korabi. Unë vazhdoj që t'i qëndroj atyre kritikave, sepse në muaj djanar në kampionat Partizani mori vetëm një pikë. Kë flasë për kampionat, një skuadër e mirë investuar, një skuadër që u folë dhe kërkon të rijej për sëri titullin kampion. Me atë lojë që zhvilloj me Egnatjen, mendoj sepse nuk duhej as pak ti ishte ai barazimime një, mendoj sepse në zvëndësimet e kryera nga ne ati trajnerit nuk ishin shumë të goditura. Unë vazhdoj t'i qëndroj asaj, as kam asgjë personale e kam deklaruar me trajnerin italian Kolela, gjithka betë vetëm sepse më pëlqenë skuadra e Partizanit, është skuadra për herë të parë në historinë e futbolit shqiptar, që nga 1930-a, që një biznesmen, si që është familia Demi, Gaz Demi, investon në atë mënyrë. Dhe ai trajner, edhe kur skuadra
nuk një rezultat pozitiv je pleksione në përmjet intervisa zë konferenzat shtypit, nuk i bëka për shtypje fare që Partizani për i largohet kreu tabelës klasifikimit. Muhammetaj, e një ta pyetje, Partizani 6-1 në dy ndeshje për ball Korabit, keni një koment për këtë? Duke qenë se e keni kritikuar vazhdimisht trajnerin italian, po. Do vazhdoj ta kritikoj, po i qëndroj po bindjes time, Korela është akcidentalisht trajneri i Partizanit, Korela dhe një tjetër që ka s'ka Korela, aty më akcidentalisht i Partizanit. Unë kam filozofinë time të drejtuar një skuadre, apo të një ndërtimit, të një funksionim të një klubi, por për padashur të një paralelizme të pjetë Korelës, të balës Korelës apo Pjolit, unë nuk di që në Milano Pjolin pas 4 rezultateve të dopt apo Eduardo Rogat. Për kundrat i opinioni sportiv dhe veçanërisht i post Milanit, po kërkojnë të ngulë në largimin e Pjolit. Po nuk është larguar, nuk është larguar. Okej, me gjithë se vjet doli kampion, me gjithë se vjet e nëzori Milanin kampion, me një skuadër, një skuadër pashtë të pyje, pashtë pëndime të mëdha ekonomike dhe nëzori kampion. Nërko Korela, jo dhe një skandal kampion, por i pashkojmë më ishtin Dalibaj të thot që pas të deshje me qundi trishtje të sa intervista që u kam rrëst pakten 25 vjetë që ndjekë të bol, dikut 25 vjetë dhe një 30 vjetë që meren me shtypë sportiv, edhe të rritu së klubi, në dy rrasën, në dy nga klubët më përqyqyosë. Dhe, sinqerisht, më vjen habi kur i të gjojë do për intervistat. Si të qoftë, që i rikëthejmë e saj tëndët, për të duaj, fitorja sotme është një si të thotë, një laqë në pavionin e reanimacionin për Partizani. Partizani akoma vazhdo në tjetë në reanimacion për mëjnë janarë. Ka marrë vedem një pikë në kadrë steshë, njërës rezultatet sinqerisht të shpërlusë. Shpresoj që tjetë pikë these, shpresoj që dhe Korela të këtë kuptuar se cërë shpanela për Partizani dhe të këtë kuptuar sa do pak nga realitetin i kampionatit. Okej, duat pjesë më pak edhe Bruno Ditën. Dita, nuk e djekë, ndjekë unë do pak kampionatin shqiptare, curin e skuadrave? E kam djekur, në më thëmë në ato momente që kam apsir. E ndjekë kampionatin shqiptare, normalisht kam lujtë atje dhe kam dalë nga futbolin shqiptare. Nuk e di, Partizani dhe që e nisi mirë, mëndimi im, nuk e di, boni levizit pa mendume në base me Skukën edhe me Bitrin që i shiti duke parë që ishen për titull edhe me ndoj që janë dopsuar pak me to dy shqitjet që bënë. Ekipet e tjera pasaj Vlaznia është që më përqenë më shumë, më thënë edhe nga futboli që luan, përvërsi se ka lua atje shumë në rezultatët. Tirana po është, më ndojë, si një ekip në ndërtime sipër, që nga Vera, që ikën shumë letarë, edhe tani për ikën shumë letarë formacioni, edhe më ndukë si ekip në ndërtime sipër. Po që është ekipi mirë shumë. Dita, ka ndo një ndryshim mes dy kampionateve, aji në Maqedoninë e Veriut dhe kampionati shqiptarë, nuk e di, ndoshta niveli, skuadrat, qëfar ndryshime është mund të temi ke hasur apo ke kuptuar gjatë kalimit? Do thëja që futbolli shqiptarë është më shumë taktikë. Jemi shumë më lartë se Maqedonia, po këtu në Maqedoninë ka lojtarë individual që janë më mirë. Ne ajo të nga karakterizohen, në më thënë që kemi vetëm atë futbolin shqiptar, atë futbolin taktik, edhe një infrastrukturë në kemi shumë herë më mirë se Maqedonia. Po, të kësë skuadra e Shkëndijës, si është situata, sezoni aktual, objektivat, skuadra, është në garë? Objektivat, normalisht është në garë, jemi vetëm 9 pikë nga vëndi parë, me një ndeshje mangu të jemi ne, dhe më thënë, që përse fitojmë shkojmë një 6. Objektivat e Shkëndijës dijen, vit për vit është titulli kampion. Edhe këtë vit, aji është objektivi kërësorë dhe shpesojmë që në fund të kampionatit të arrimë këta objektive dhe të asjedhin përsëri titullin në të tolë, si para 2 vitësh. E di, qëfar ma bitë, Dita, në
fund, mund themi, të aventurës së trajnerit Eduardo Rea te kombëtarja shqiptare, pati një numër të madh lojtarësh të cilët u përzgjodhën tek kombëtarja, morën pjesë në miqësoret, por më habit pse nuk ishte dhe ju pjesë e kësaj skuadre, a ka pasur një ftesë drejtuar jush për të qenë pjesë e kombëtarjes, pasi në fakt edhe nga ajo punë që keni bërë edhe niveli i futbollit të cilin po zhvilloni, personazhisht mendoj se duhet patjetër të ishit pjesë dhe të ishit testuar tek kombëtarja shqiptare. A ka pasur ndonjë ftesë, ndonjë kërkesë nga jush? Jo, nuk ishte ftesë, e prisja shumë një ftesë, sidomos kur bëhesh fjalë për edhe për lojtarë që kanë luajtur në Shqipëri më shumë. Se, ok, dihet që vitën përpara syt nuk i hidhin fare nga kampionati shqiptar, për fat keq. Gjithsesi e prisa një ftesë, nuk erdhi, mbase se kanë futë Maqedoninë fare në listë që ka edhe futbollistë shqiptarë që luajnë në ligën e Maqedonisë. Ok, shpresojmë në fakt edhe me përzgjedhjen e Silvinhos të bëhet diçka, në fakt pasi e keni gjithë eksperiencë, por në fakt pa dyshim duhet jeni pjesë e kombëtarit. Do të rikthehem sërish të pyes pak sa i përket kampionatit shqiptar. Dalipa e fitore, pra siç e përmendëm, por për skuadra si Laçi, Tirana, Kastrioti, çfarë mund të veçojmë nga ndeshjet e kupës? Për mendimin tim, në këto ndeshje tur i dytë kupës Republikës, unë e prisja që kategoria superiore të ishte me të vërtet thuajse e sigurt për kalimin turin tjetër për çarekfinalin. Fitoi Partizani, por kup fiton Partizani, ndërsa për kampionat po lë shumë për të dëshiruar. Qoftë me lojë, qoftë me rezultate, unë do të veçoja, unë kam ndjekur sot Tiranë me Laçin, kam pas një biset të gjatë me mikun tim, të rënjë në Orges Shej dhe presnet e Tiranës Halilin. Shej u përgjigjë shumë mirë, shumë profesionalist, unë aq dëshiroja tha sa të mirja Kreon, pa marësish nga umja që pësojnë Kukës, unë tani nuk e lëshoj Kreon, kërkon përsëri sukses në vit kaluar titullin kampion. Më bëri përshtypje që depërtimi i elementit të ri, për shembull tek Lushnja do të përmendja një djalosh të ri, vetëm 20 vjeç, Altin Kanana, i tek Lushnja organizator, djalë shumë punëtor. Ashtu siç mund përmendja edhe tek 3-4 lojtarë të Tiranës, të cilët për herë të parë vishin fanelën bardhë blu. Skuadra e Laçit nuk e pati shumë të vështirë përballë skuadrës së Tomorit Beratit, por tek Laçi sot janë aktivizuar dy talente të rinj. Një djalë Albi Mezani që vjen nga Akademitë e Fierit, djalosh i fuqishëm, që ka qenë ka marrë pjesë edhe në Kupat e Evropës, në Championsin me unën dhe vjeçarët e Apolonis, dhe një djalosh tjetër i ri, si që ishte Bibo, një djalosh tjetër i ri, cili konfirmojnë. Trenerët janë treguar të me të vërtet të guximshëm duke i aktivizuar dhe duke i konfirmuar. Dhe një ndeshje të bukur zhvilloi dhe Kuksi, i cili jo vetëm kampionat ka kthyer, por për më tepër vepër në kupë, siç duket kërkon vendosi kandidaturën. Trajneri Allaçi mendoi se po kthen Kuksin e vite sezonit kaluar, sezonet të kaluara, me synime të qarta dhe të motivuar, qoftë për kampionat, qoftë për kupë. Okej. Okay. Muhamet, a mund të kthehet Bylisi në një pengesë për Vllaznin në kupë, edhe pse ndeshja e parë përfundoi 2-0, por kujtojmë se arriti tan poshtë në kampionat. Çfarë mund ndodh nesër në Shkodër? Nuk besoj se do ketë surpriza. Bylisi ka objektivin parësor të vetën që ndrimin në Superligë, dhe si vjetë. Me këtë rast je, të që më pavë e rapit dhe frekterit nga ju, ju uroj të shkuar edhe presidentit Kaplanaj, që ka kaluar një periudë jo të mishë në tësore. Nuk besoj se do ketë surpriza, besoj që edhe Vllaznia do tjetë të një përshkot të kuadrë të tjera në Superligë, sot që kalimin pasën tjetë në Superligë. Përsa i përket në ndeshjeve të tjera, nuk pati surpriza, të gjitha ndeshjet parashikuar të tjilla dhe rezultate. Emrin pasi, rezultatet e para, u përbatë atë parë në favorës, skuqatet Superligës, duke këpër Tirana, Partizani, Laçi, Kuksi, të tjilla përbukët nga lojtarët të bankinës, për të parë formën e tyre, për të pasur një aset për shumë të kampionat, pasi kampionati është i gjatë, dhe ka ngërçuar rrugën. Nuk pati surpriza, ka dhe të pritshme, gjitha ishin të pritshme, dhe të tjerë rasin të kateroj e Rafan Laçi. Përsi, realisht, Kuksin po i jep një fytyrë tjetër dhe po ngërçuar rezultatet. Rafani është një janë punëtor, janë që i mirë dhe
do t'i besoj Tomasit. Në drejtimin e vet. Po. Falë pra një italian, ndesë që ishte Diego Longo, akut një si quaj italiani. Kërkoj që Allah që ka kaq vite që i kjerë të Kuksit, ka qenë asistenti zvëz për njerë kërë Kuksit, djatë për dhjetë bio i Kuksit, edhe i përkëtarit, pasi me origina Kuksit, e duaj dhe u rritë të përkëtarit Kuksit. Edhe pak i po të regonë që këja të përkëtarit të të shumë. Okej, Dalipaj, duhet pjesë pak edhe nëse mund ta quajmë derbi përballjen me Serzenit dhe Teutës, Shiaku me Dursakët, mund quhet derbi? Derbi është derbi Dursit quhet. Erzeni me trenerin Gjevail Kaplani po bën një paraqitje të shkëlqyer. Dikush mund ta quaj befasi, unë s'do ta quaj befasi, një vijshmëri që nga java e parë e kampionatit, një vlerësim ashtu siç duhet, një ndërtim i një skuadre me një konstruksion me të vërtetë të mrekullueshëm, me futbollistët cilët japin shpirtin në fushën e lojës, me një staf teknik me të vërtet të admirushëm, me një tifozeri e cila ndjek skuadën e saj, mos harojmë as pak që ndeshjen në Kukës kanë mbritur nga qyteti Shiaku rreth 3500 tifoza, por i kthehet sporti si në vitet e para pas lirimit tek Erzeni Shiakut. Është një trev dashaminëse e futbollit shqiptar, është një trev e cila kërkon të ripërtëri një traditë. As kujt mos i duket çudi që Erzeni është një skuadrë e një qytetit vogël që kërkon të shkruaj një histori të madhe. Kush kalon nesër, një me një ndeshje e parë? Unë mendoj sepse Erzeni është më pranë, pavarësisht edhe pse Ed Martini ka një përvojë me rikthimin e presidentit Teuda, qoftë në kampionat, qoftë në kupë, qoftë në superkupë. Ai ka arritur përpara disa sezonesh të marrë të tre trofet tek skuadra e Teudës, kërkon përsërisë suksesin. Së bashku me trajnerin Gjevail Kaplani janë 2000 të mirë, do të shpalosin vlerat më të mira. Mendoj se Erzeni është pranë kalimit. Okej, mbetemi pak tek skuadra e Teutës. Bruno Dita është një ish futbollist i kësaj skuadre, por aktualisht është një skuadër që qëndron në vendet e fundit. Tita, do ta ketë si e sheh, mund të qëndrojë skuadra e Teutës? Nuk e di, pasi ti ke pasur dhe komunikimet e tua sigurisht, por si mendon, duke njohur mirë këtë skuadër? Normalisht do jetë vështirë, sepse ekipet janë aty edhe Teuta shumë pikë ka humbur, sidomos edhe ndeshjet brenda. Po që në fund të kampionatit besoj edhe shpresoj shumë që do jetë mes 10 më të mirë. Domethënë do vazhdoj edhe vitin tjetër në Superligë. Mund të bësh një parashikim se cila prej skuadrave sipas teje e fiton trofeun, kampionatin. Po flasim për kampionatin. Dhe është drejtë e vështirë, deri në fund, mendoj se Tirana edhe Vllaznia do jenë në luftë deri në fund, nuk e di, fitoj më mirë apo s'. Ne shpesh lexojmë tituj mediash për rikthime të lojtarëve të cilët kanë luajtur në kampionatin shqiptar, janë zhvendosur jashtë dhe për ta përmbyllur që më pas të përshëndes. E ka Bruno Dita ndërmend të rikthehet? Mua çështja vërteta mbaron kontrata në maj me Shkëndija. Shikoj si do rrjedhin gjërat edhe jam i hapur bisedime. Megjithëse kam me ekipe superiore kam folur që vjet, domethënë që zgjata kontratën edhe tani në janar kam qenë kontakte. Pse jo? Pse jo? Do të pesha me gjithë qef, po që jam shumë mirë e Shkëndija, jam shumë i lumtur edhe shpresoj të vazhdoj gjatë. Okej, Bruno Dita, të falenderoj, që ishe pjesë e Kupit Sportiv, të uroj punë të mbarë në vijim. Falenderit juve. Muhamet, ai duat pyet gjithashtu, sa i përket, pra kësaj përballje më që luhet nesër mes Teutës dhe skuadrës e Erzeni, njëra prej tyre, pra do të kalojmë tej, më tepër se ndeshje kupe ka dhe një rivalitet mes këtyre dy skuadrave duke u cilësuar si derbit. Nuk e di, si e sheh këtë ndeshje? Shkoja, janë dy skuadra e vërtetë që kanë një distancë gjeografike të afërt me njëra tjetër. Kanë dhënë kamar historikisht me të njëra tjetër në periudha të caktuara kur është luajtur në kategorinë superiore. Deri tani Erzeni ka bërë një paraqitje të admiruar. Në fakti që ka arritur rezultate të gjatë impresionuese për ligë, duke patur parasysh dhe vështirësitë shumë të mëdha që patin në fillim të kampionatit, të kryesë të organizuar skuadra,
Betoj që Erdemi do tjetë diçka më i favorizuar. Të uta me rikthimin e Martinit ka përkjera të tjera. Kuadra ka ndryshuar, por vazhdon të tjetë akoma presionin në fund të klasifikimit të zonës stop, atje ku, ku realisht rrezikon për të përfshirën në Superliga. Natyrisht ka përmirësime dhe të uta në lojë. Saj, do të është ndeshje që jam të parë. Ndeshje që do, pa, do ketë gjëra të bukura nesër. Dhe edhe kështu uroj që të jetë pak. Të janë dy skuadra që kanë çat japin të lojë, dhe kanë element sektor brenda në skuadrë. Uroj dhe të, të kaloj më, më mirë. Dali pa e përpara se ta mbyll dot pyes pak si të zhdukur shkurtimisht gjithë Mercatoja e bërë nga skuadrat e Superligës. Unë do të quaj se Mercatoja ishte si intregabi. Do të quaj. Pse? Për arsye ka pasur shumë hyrje dalje, shumë futbollista shqiptar të cilët kanë qenë të aktivizuar në kampionatet e huaja janë rikthyer. I fundit që është larguar mbrëm, ka qenë Vlonjati Rapa, i takonte, është dobësuar shumë me fusha e Partizanit me Rapaj. Tash mos do thoni të është dobësuar Rapaj. Jo, jo, është dobësuar me fusha e Partizanit. Në ndeshjen e fundit për Bragnandjes ai djalosh vrapoi shumë, shkeli tërë hapësirën e fushës, e ndroi trajneri, nuk e di pse, dhe pikrisht momentin e ndërimit të skuadra e Partizani, largimin e Rapaj dhe futjen fushën e lojës të Bugjelajt, ky ishte zvendësimi i cili la shumë për dëshiruar jo tek mua, po tek shumë specialist, Partizani psoi atë gol, sepse Rapaj është një mesfushor i cili e mban larg kundërshtari nga porta e tij, nuk i jep hapësirën e duhur, tërheq skuadrën, për më tepër ishte kryesori që organizonte mësimin e sulmuesit Partizanit. Ka frime shumë në kategorinë superiore, ka dhe largime, por më habit dhe një fakt tjetër që dhe kategoria e parë ka shumë afrime dhe aq më tepër futbollistat huaj. Ka hyrë një mani e paparë, do thoshja që në janar, edhe pse duhen bërë disa ndryshime, jo rindërtim të skuadrës nga e para, shumë skuadra kanë formuar, kanë afruar shumë futbollist, duke i frirë shumë organikat e tyra. Uroj që gjinë hapësirat të aktivizojnë. Ndoshta është me studiuar merkatua nga ana e tyre, për t'i dhe një cilësi tjetër pjesës dytë kampionatit. Por nuk mendoj kështu, sepse futbolistat që vinë, duan kohën e tyre të përshtasme, për shumë dhe Imba, që ka marrë nga Trepça, skuadra e Partizanit, edhe sot me sa një si pas informacionet mija, nuk ishte lartësin e dursh, ende i pa kompaksuar me skuadra. Kështu dhe thosh jaj për futbolistat tjerë. Mohameda, kam një pyetje të... Po, po, mund t'a vijosh, po. Nëse mund të blushtoj të qka. Sigurisht. Ja vlen të, të përshëndes dy veprime shumë korrekte të dy skuadrave tona historike në Partizanit dhe Tiranës, të cilat në respekt edhe të fair play financiar, të kriteret shumë të ashpre dhe të egra që ka vënë UEFA, një klubet kudo në Evropë, jam duke menduar për të qenë korrekt edhe të bilancët financiare të tyre. Bravo, Mandi, dhe, dhe për edhe tjera, dhe Partizani kanë, janë duke hyrë në një rrugë shumë pozitive në këtë drejtim. Me këto shqitet e futbolistëve që po bëjnë. Jo, vetë që po japin një mundësi futbolistëve ta në kuadër e shtetit, por ndërko po mbajnë edhe, edhe ekuilibrat financiar, që janë kriter i pa negociushëm për licencimin e skuadrave. Qoftë nga Federata Shqiptare e Futbollit, qoftë nga UEFA. Edhe sinqerisht gjej rastin që të ti përmendoj të dy drejtuesit e këtyre dy klubeve për punën e bërë deri tani. Edhe me Rapaj. Po, uroj që Rapaj të djeg dyr Alban Bushit në Bullgari. Dhe shpresoj që Bushi për histori me arkitektin e Lopeç në Bullgari. Uroj që edhe Rapaj sepse ka mundësi, ishte shkretar teknik. Inshallah fiton edhe fiton edhe përgatitje fizike që është thoshë për një futbollist. Dhe jo vetëm Partizani, por edhe Okej, në fakt po të përmendim tu, Rapaj, mendoj se në transferimi do të ishte bërë për para se gjithë informacioni vitit, mendoj se duhet a kishte një rol tek talentet e vitit, gjithë se si unë duhet ju falenderoj, Dali Paj falenderit, Mohamedi falenderit që ishit pjesë e Kubit Sportiv, mi që kjo ishte aftira dedikuar sportit për ditë në sotme, po ashtu edhe Kubit Sportiv për këtë javë. Unë duhet të uroj një mbrëmjet këndshme nga Uneriko Gabaj, natën e mirë.